Minus 16,92%, afërsisht minus 17%. Kjo është rënja e bursës Milanos së sot për shkak të epidemisë për të panikut të koronavirusit. Në grafikun që të regova, pra, ishte rënja e bursës Milanos sot, data 12 mars jemi, apo 12 mars 2020, që është një ditë rekordi historik i rënjes së bursës. Pra, ka humbur prej ditë sot 17%. Tani, që nga momenti i krijimit bursës italiane, që është krijuar në vitin 1808. Tani, ra bursa humbi 17%, çfarë konsekuenca shka? Do t'ju spjegoj pak, aq sa mundem të bëjmë një video, pa hyrë në ato holësitë matematike. Tani, propaganda e lajmeve thot bruçati 100 miliardë, sa afërsisht me fjalë bursa sot, po ta llogaritësh, ka humbur 100 miliardë euro gjithsej. Dhe japin alarmin u doqën 100 miliardë euro. Edhe njerëzit e pa informuar mendojnë çfarë u doq. Në të vërtetë nuk është djegur asgjë. Thjesht me fjalë ato letrat, po ti marrësh të gjitha letrat, vlerat, të gjitha aksionet e Fiatit, të bankave, Banca Intesa, Banca Unicredit, të marrësh gjithë aksionet, ti shumëzosh me i fjalë për çmimin që kanë sot, ato, me gjithë aksionet, kanë një vlerë 100 miliardë euro më pak se sa kishin dje, me fjalë aksionet në total. Por, problemi kush është? Për në të vërtet, nuk është se është djegur në një gjë, sepse në rast se bursa pasaj ngrihet, këto pare ringrihet për sëri vlerë aksione. Me fjera është një oscilacion, ullje ngritje, e cila konsekuenca e vetme në vërtet, konsekuenca e vetme gjatë tyre oscilacioneve, është që spostohen parat nga populli, nga masa e njerëzve, masa, kur them populli, nuk janë parasysh vetëm për të varfrit, gjithë ata që kanë një qik klas mesatare, si da thosh më shumë, sepse ata që kanë aksione apo obligacione apo gjithë ky pislloku financiar, sepse mund ta quaj gjithë këto tash quhet produkte financiare që quhen ato, për mua janë një, për mua dhe jo vetëm për mua, janë pislloku i këtij sistemi, i sistemi liberist, janë shpikje, si thua, nuk është se vërtet pak të ekonomia nuk do të ecte, po janë një shpikje e liberistëve në këto vitet 1800, për dy arsye themelore. Arsye kryesore që përmjet këtij bigjozi, që është bigjozi i pastë, si dje blerje, të spostojnë parat nga njerëzit në tërësi, që janë në lojë, si thuaish, në duart e pak familjeve. Dhe spekulatorët, natyrisht, janë ata, spekulatorët, ata që kanë monopolin, si thuaish, sepse nuk mund të thua që ky tregu financiar është vërtet aq i lirë sa ç'na e paraqisin ata. Do të thonë, ata që kanë financën dorë, kanë dhe informacionin dorë. Dhe nuk është e rastit që dhe ky panik i futur në koronavirusit, një ndër arsyet me i fjalë këtij paniku është edhe që të realizoni një rënje të këtyre bursave, po themi në gjithë botën, me qëllim që të grabitin gjithë kursimet e njerëzve, të grabitin kursimet, të dobësojnë gjithë pjesën e mesme të popullsisë, po në përgjithësi në gjithë botën, dhe në rastin e Italisë, dhe të bëjnë pastaj dhe presion mbi qeverit. Me është për dy arsye. Bursat janë krijuar sipas versionit tim, siç e shoh unë, por jo vetëm unë. Janë krijuar për dy arsye. Arsye që në mënyrë spekulative të merren paratë njerëzve në këtë mënyrë, me fjalë, krijohet një lloj pune pa paguar, si thuash, që të spostohet në duart e miliarderëve, një prej spekulatorëve të Gjorgj Soros, i njohur në nivel ndërkombëtar. Dhe arsye tjetër, një presion politik që u bëhet qeverive për të bërë politika të caktuara, sepse kur bien bursat në të vërtetë, në mënyrë fiktive, në letër, rezulton me 100 miliard më pak. Do më thënë, ata që janë, si të thuesh, posesor
të aksioneve, të obligacioneve, apo të se bien edhe titujt e shtetit, ata që janë posesor, me qenë se llogaria bëhet në vlerën e aksioneve apo të obligacioneve, rezultojnë me një borx më të rritur. Ky është problemi. Ky është ana politike, si thua, ana politike që financa e lartë, këto manjatët e financës, ky grupi miliarderëve të botës që kanë dorë paranë, këta e përdorin tepër për të bërë presion mbi qeverit që të bëjnë politikat e tyre. Ndërsa ana konkrete, kur në ulje ngritjet e bursave, që qoftë kur bursat bien, qoftë kur bursat ngrihen, spekulatorët fitojnë një lloj me fjalë. Nuk është se kur, sepse ata vënë bast, qoftë në rënje, qoftë në ngritje. Ju do thoni që pse s'bën dhe njerëzit mbas atyre. Njerëzit e zakonshëm e kanë të pamundur që të ndjekin atë si thuaj linjën e këtyre spekulatorëve, sepse spekulatorët sido që ata deklarojnë gjëja si financiere, si njerëz të financës, si biznesmen të zotën, në të vërtet, ata e manipulojnë informacionin, ata e nxisin panikun, ata e kanë informacionin për para se sa ta kenë njerëzit, dhe shumë herë hapen lajme falso, apo insider trading, si shuat në financë, pra që ti e manipulon tregun, edhe rezultati është që në të vërtet spostohen miliarda euro, pa çdo ditë kjo punë, nga shtresa e popullit në tërësi, nga kursimet e njerëzve, në duart e pak njerëzve. Kështu që këto ditë spekulatorët janë fest. Sa për të disa kuriozitete, në pashtu, përshon rënja 17% e bursës italiane, është një rekord historik, prej vitit 1808, pra që po shkryuar bursa italiane, nuk ka rënë në njerë 17% për një dit. Rënje me madhe ka qenë para disa ditësh, që ishte para disa ditëve, që 11% e disa, 11.7% për ndatë 9 mars, dhe e dytë mbas kësaj vinë në 2016, në momentin kur Anglia doli nga Europa, Brexit. E tjera, për shumë po të krasohet me konet e kullove binjake, dhe një sot më është gati dy fishja se të ditës të 11 shtator 2001. Në 11 shtator 2001, bursa italiane ka humbur 8%, dhe sa sot ka humbur 17%. Pra, çfarë të regon kjo? Dhe më thënë, kur thonë bruçati, ka që para, eti asin gjithë dijet. Thjesht me i fjalë, njerëzit të friksuar, të rriqen nga tregu, i shesin dhe humbi parat. Më thënë, kjo ndodhë tani në... Dhe njerëzit, me fjalë, goditen në mënyrë të ashpër. Si shtuat në bursë, këta përdojnë një fjalë, thonë që ngjitesh në përmjet shkallëve, por zbritja bëhet me ashensor, thuhet, në bursat. Në të vërtetë këtë radhë nuk është një zbritje me ashensor. Në këtë radhë zbritja është nga taracat duke u hedhur nga majat e taracave, si thua, duke u hedhur vertikalisht poshtë, sepse rënja ju llogarisni që ata njerëz që kanë patur ma jo vetëm aksione, por edhe të ashtu quhet e produkte tjera financiare, edhe obligacione, edhe BTP-t, bonet thesarësh, kam një rënje të jashtëzakonshme, do të thonë nëse dalin nga tregu tani, pothuajse humbin gjithë aparat. Dhe kjo ka ndodhur periodikisht, duke manipuluar informacionin, duke nxitur ngritjen e bursave dhe kursimtarët humbin, qoftë kur ngrihen bursat, qoftë kur bien bursat. Në të dyja rastet manipulohen nëpërmjet frikës, nëpërmjet panikut, siç ndodh edhe këto ditë. Edhe, kështu që kjo është një anë tjetër e medaljes e gjithë këtij paniku të koronavirusit që fryhet me fjalë nxitet që spekulatorët bëjnë fitime sa më të mëdha. Këta njerëz që kanë qendrën kryesisht në Amerikë, dhe ajo Amerika, të cilën shqiptarët e kanë për zemër, që thonë që Amerikën e bekoft Zoti, ku do të shajë ato fjalë. Ajo është në vërtet armiku në kuptimin e vërtet për të lirive në të gjithë planetit. Kjo është e konkluzioni. Kalofshi mirë.